Bro, vetëm mos harroni gja. Çdo rrugëtim drejt suksesit, në fillim, keme pas kritikat më të mëdha, shamjet më të mëdha, sepse e di ç'është Sidomos Do kur si marrin, po nëse po. merr rrezike. Rreziki nëse ti vjen me diçka që se ka bu dikush. Sa në që se ka bu dikush, rrallë herë priten, bravo. Me dal, kjo i bën me dal jashtë comfort zone, se njerëz që gjykojnë e shajnë e ofendojnë është sepse ata janë në comfort Duhet, zone. unë e pa marrë parasysh sharjeve që i kom marrë, senin që e kom bu para se me hi këtu, do me thonë, kom thonë që, okej, në qitë moment, i ka shashë kështu, po e di që mas një kohë kom u ni proud për guximin që e kom pas me e bu qitë sen. Nëse e bën guximin që e ke marrë, nuk duhet me shku me menin që po du me kon kontradit me popullin, veç se unë e guxoj. Guxoj, jo, S'ban ato. ajo Ama s'vlen. shumë artista e bojnë këto. Kundër, po, me të kallëzu që, po, që jo, unë e kam guxim. Ja, ashtu jo. E, nëse reflektohesh ashtu, do të thotë kur s'mundesh me arrit. Atë në direktor artistik Ajo do të më është kon fakt. shumë i Po, duhet me vetëshëm. kanë diçka e jotja, jo Se qa bën? Ama a di, shumica e komenteve brut që janë konë se shqyqër Zotit ka njerëz realista, janë konë qa peshani se nëse kitë kongë e kish knu për shembull që ky artisti shkon në hit apo den, pse pe merrni veç që e ka bu ky? Brut se njerëzve unë një artista, se s'po du mi përmend me emra, brut që nëse e kishin bo që ato që e kum bo, nëse e kishin pas guximin, se i shoh te detajet që veç bojnë, po edhe e vrej që për që ato detajet që ka din me ju bo njerëz, edhe prap stepen. Po. Unë e di, do me thonë, edhe ati që i pat vesh në zoni par pantolla me gulë, që i vesh bia diçka. Edhe jom hi, edhe e ka qitë të na festa një TikTok me kongën e gjestit, mas i dënë gjestit i bima. Edhe komentim, a ki pa, top komentet janë me mas shumë t'i like ka qenë. Edhe një koment të konë, Rujo, sa po ti vesh ylli. Edhe unë se kom pa që ka vesh një herë ylli. Kur jam hi brut me pa, ai djali tepër normal, a dhe me që kish vesh një par pantolla me gulë. Brut, çfarë komenteve, brut. Çfarë komenteve, o ta nuk e ki iden ma të vogël. E tëna automatikisht, se qërti me do detajet vogla, mundesh me kallëzu që çka kishin pas qejf me bu, pak a shumë. Edhe në momentin që nuk, sa ajo është eksperiment. Në momentin që ti për shembull del pak jashtë comfort zonës edhe sheh qysh po pritet, ti ose ki me bu çata që ti don, pa marrë parasysh çka po merr prej tjerëve, ose you have to stick it çka njerëzit ju pëlqen. Ama bro, E shumica vendosin me e bo, me nejt, Ama aty në që botën e showbizit, there's no one që nuk është criticized. Ama, A kupton? Klod, veç një sen. Është ekspozura që ke. Nuk është me kuptu që këtu në Kosovë, edhe Shqipëri, po tam dësh më konë i vedeshëm, do të me ditë me menaxhu qëtë pjesë, që mos më dalë kundërshtari publikut, po që atone, që mundet më kuptu nëse nuk e shpjegon. Nëse nuk i jep rëndësi këti, do shmi dhonë më shumë rëndësi për protect, i jep, do më thonë protect your art. Po, ama ton, nes... Do të me dikush protegj, thot që protegji son art. A po kuptoj që më do të më Ama thonë. kur dikush thot që nuk preket në mënyrë direkte prej komenteve të një pakice, Ose është aty o blu, si të kuptu. No, për se nuk ka, këqyr, ti çka ban këtu në jetë përditshme ti, nuk je të bë kundër dikujt, je të bë për veten. Nëse ti e ban me qëllimin me bë kundër dikujt, aty je gabim Po mundesh me dal, kur ta prote, kur qysh i bie protegji son art, me mbrojt artin tënd. Nëse ti e mbron artin tënd. Shkoj dielli. Po, shkoj valla. E mbron, do më thonë që ti veç full për art, nuk është personazhi që për më konë kundërshtues, ato do të me punu shumë, me një director artistik, që din ku prek, din ku. A po kupton, edhe në tekste, çfarë Që për shembull gjesti, më ka pëlqy, do me thonë, me ke kongën veshën dreqo, kur u dal, që e ka qi, do me thonë, u kon tipik që ka kriju këtu. Fix. Me veshje, me stila, me gjeste, me vibe të kongës, do me thonë, do me thonë, nuk ke gjestin, do me thonë, ke gjesti i që u pa këtu, që njerëz të kanë pëlqy edhe vazhdoj, apo jo. Se di, është. Po ti ish artist dësh. Do të vynë ekip, po ti tash. Të vynë ekipi qëllum. Të me pas shumë Të vynë ekipi njerëz qëllum. të afërt që të dinë me ta Njerëz të menaxhu. mirë që Bro, të a din mirë, a di që konsumohet një artist, i pa marrë parasysh sa e don punën. Une nuk mundesh për shembull me detajin më të vogël me ngarku trunin se tana nuk ki fuqini videoklip me e bo. Do të më ka do që për shembull ka dash me ne qëto, mas e kry skena me dalë mi bo dritat gati, mi bo senet gati, a din hup energjia, bro, unë një njerëz që nuk çohen pikarika as edhe me pip ja japin. Apo kupton se kanë ekip, kanë ajo s'ka ndodhur rastisht. Po për çfarë deri të gjesh një ekip, deri të kompletohesh, deri të gjesh njerëz të qëllum që e din çfarë po don, edhe kanë me të nimu me u zhvillu në qatë pjesë, është problem. Kur ti në fazën e krijimit, për shembull kur bësh seminar 2 javë ditë e bën një album total, për shembull non stop i ki, ti të gati. E kur ti je në pjesën e performancës, Bon të shtirë se nëse s'ki management, është problem tani. Ti koncert, është kun studio, është një ritëm këtë ndryshe. Ah, Normal që që tani shio, mëna. hena e pjesa artist life. Që normal që njerëzit vinë ta bin pijen. Po, po. Po, Se ti s'mune se... se- Kanë shumë jaftë me kuptu... A, a di qysh, ti do me thonë, për qëta shumicën e rasteve artistat që bojnë kongë për qef vetin nuk ju dhezin. Bro, unë ku të shkruj një tekst, unë e kam kongë që i bëj tamam për shpirt temin, që e di që mi qitë... I mon në a i mon, telefon po, edhe okej. Po, unë do me thonë ku të shkruj, unë e dal në audiencë. Tash për shembull edhe vetat ku ti shkruj, a i thon për shembull a me shkruaj për veten, po nëse unë e shkruaj për veten, okej, ndëgjuesi ku te kënon çit kong ka më lidh me veten për X rastin që i ka ndodhur, apo din. Ose për shembull a me shkruan shumë për historinë që e kom pas që mund me pas shumë persona, apo din. Ose pa marrë parasysh, do të me çdo detaj bro, ka, Analizon tregun, Çdo qash. detaj ka. Për shembull, një TikTok kur e qet, Okej, nëse ti e qet 100% vetvetja, qysh je, mu s'm ka ndej skur, po në momentin që e kum bo një budallak, një sen që pak ka me nxit, ka eksplodu. Bro. A den është për një me, e që të sene, i shijon të i bo vetë, po vjen një kohë që ti du të mu fokusu në tjera sene. Apo den se ti kur je, për shembull, nëse do më bo artist e kështu, ti nuk mësh më marrë me këto detaje. Do të mi pas njerëz që për shembull, po njëjtën kohë, edhe nëse ki njerëz, po ti prap ki me majt kryt që a e ka bo mërë që shtë, kur ti bëjsh njerëz afër vetit, për që ato detaje ti do të me pas të krym. A din, ti e di që like, you ki me bo fix qysh, normal jo 100% edhe për qëta është shkëmbimi, po menoj komunikimi, çka qysh tek, po edhe mi pas njerëz, po prap me majt trunin, a pe bën, a s'pe bën, apo den, po pi publiki, dejte publikimi, dejte ato senet me mi qitë në Instagram, mi qitë, ka punë. Për qëta do të me gjitë një ekip qëllum, një ekip që për një vend mundet me zhvillu edhe për tej, se unë e besoj, nuk ka lidhje bro ku je, ku rren. TikTokin ditë sodit u bo diçka që mundesh me depërtu jashtë, sa hap e mshel syt. Pa dhe në Itali sa artistat janë të dalë fal TikTokut. Sa hap e mshel syt, mëre, sa hap e mshel syt. Jo veç artistat, po dhe influencerët, që s'janë konë për kush i but, thjesht është një karakter që ndoshta i ka mungu skenës, ose që ati, po edhe do me thonë, e dojnë njerëz të marrin e lypin. Ndoshta veç, po tash edhe kjo dallon, dikush dhes për shkak të profesionalizmit, po kur e njeh personalisht si karakter nuk ka, dikush dhes për shkak të karakterit, po profesionalisht nuk është shumë i zhvilluar, po dhe ka shumë pjesë që you have to work. Që po ta hap mi një shembull, kombinu. një shembull shumë të mirë, se çka duhet me pas një njeri që dhez. Edhe që nuk dhez, që merre shkurtja që do. Po. Shkurtën e ka njoft që është njeri frontal. Po. Kur e ndroj, kur e ndroj identitetin në fix, sa aja ka pas qerën e rëndë. Po. Edhe kur u kon frontal, asaj mi bon sen në fëmijëve nuk i shkuj. Jo. Se del fals me vetë. Sa ajo për shembull ka pas raste që ka Kur dalë ka pa një hi- edhe me qatë fytyrën straight për fjalë që i ka thonë. apo Ato ne? ka desh me moj qato, brut. E kur bën qif, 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 brut, Plus del, e furnizoj ke edhe ati. pa, dal ke shumë, Brut, unë e kom thonë Negative. shkurta me ta kallëzu ti një histori, ti me detaje e ki pa veten, edhe për shembull histori që i ka kallëzu për veti është nish. Po brut e pjesa e debateve. Zero, zero logjik. Po, janë nisë debatin mas zero pesë fjalive logjik. Rakitaqki. Kini ma mësu që to, to që e bën ti. To, që, kështu. Ah, po që? A më këto e kom mësu para se me hisë, se kom dit. E qysh, bro? Hajde, bëne veshjer tash. Jo, do me thonë që shta? What the... Do me thonë- Pre, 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 pre. Qështu? Qështu, qështu, Lëvizin në a qështu? kundërten. Po, do me thonë, kur, të majten, të majten e ma e qënë gish, apo shësa, qohet komën e majt, e djatën femra, tana do të Po. pas, tana E me i shëndru kur edhe lëvizi hap. Ta i kthen kështu, Pre, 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 pre. tana i ndran. Pre, pre, katër, katër, katër. Qështu? Qështu? Femrën qo, tash ti kthej komt kënej, I'm a good, no, apo që dyra ti ka i kthen. Look, kom do të nimaj qështu. Okej. Po kadale, kadale, ma kadale. Pret se, që, kështu një herë kom, pak a shumë saj. Gjim malu fest. Look. A do me tash, thonë- Qo që ta, pret një herë. Qështu? Qo një herë veç komën e majt. Që? Edhe të majtën e majt gishta, djatën femër. Po, e- Po, a po, përshe po. se tash është zërë me majt balancin. Okej, po ti veç kallzëm tash, ka kur për i me kthen- qëto? Veç i kthen në anën e kundërt. Se tash ti kur i kthen, femrën e çon knej. Për, a? Look. Pre, Po, majt qështu? gishta rrin çata, Qështu? majt- Po, jo, bravo, po. Tash kur i ndron, këto e qet në majt gishta, këto e qet femrën. Plot, mos e kështu. Edhe e qet tani. S'na e bën tani. I know, bro. Labi kom, por zë. A, a mund është ma kadali me bo? Sikur talbës. Po që tash unë edhe qëta? Se këta hala se kom mësu, se se kom praktiku shumë. Do ne s'moj është e. Ama është, po krejt është e kjo. Prej tre? Na, bro, po. E kin gjaka se ki. Brut. A mo përveç pak. Dancing është ketë tjetër. Me që ta në themër, me që ta qështu. Jo, me qëta në gisht, me qëta në themër. Po që ta në gisht, me që qështu, rrini qështu. Mësau njëherë me nejtë në kom. Qështu. Po dyja të kom të afër edhe i kthem pak Po qështu. shpejt se kështu po na ka gerçi. Po dhe që kjo është esenca, se s'ki, kur s'ki balans, unë e bën. Edhe you go like this. Pret, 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 kadali. Qashtu, ktheu kamën. Bravo! Tash ane i kthen kur i kthen. Qëta e kthej, Ba, tash ti kur jo jo tash ti, rri qështu. Tash kur i kthen knej, you have to switch it, do të mi bo shpejt, do me thonë. Tani E, një herë bro, të kemi jo, bo jo, bashkë, qëre, ka dole. gjithçka fillon me qëta. Edi, gjithçka fillon me qëta. Gjithçka fillon me qëta. A, për që ta ti e ki këta? Bale jere, Did you ever try E, s'di këti. bale. Aj, eye wall? It's the most difficult thing. Qëre, një, do me thonë gjithçka fillon me qëta, që kjo baza që do të mu kthy. Ku ti qej shkon tani, do të mu kthy prap kështu, edhe knej. E, po që kjo është. Që do me thonë you go like tap, tap, tap. Po ka dole, bruti, e ka bën shpejt. Po që, tash apet që shtu rrim. Rrim Pret, qështu. Tash, qështu? Do të thonë guj do të mu thy. Bravo. Ta What the fuck? Rrin majt gishtave. Ja, Majt ma- gishtave ato, këta themren. Ktheu kamën. O budall, kështu po. Qështu? Bravo. Për për ka dole, qështu kesh? Po, mëso, Qështu? bra, mëso, praktikove që të lëvizje një herë. Bravo. Se tana e, e man men qaj të bo, do të mi, do të mi, Po, s'di çfarë me bo të njëjtën. po për me ta memorizu trupin Fix, lëvizje. fix. Se ti do të më u lidh edhe me trup edhe me Qështu? lëvizje. Bravo. Qa, bravo. Doesn't suit you at all, Qashtu, bro. qashtu, qashtu, Po, qashtu. oke, tash pik, do me thonë. Tash ti, Ja, pret. Qështu? bravo, po, Qështu? që, ta, ta. Tak, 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 tak. Po prap do të më kthy te momentum, ku ja ki nis. Rite bale. Ma mirë. Pret, do me thonë. Pret veç pak, pret ta provoj. Qështu? Qështu? No, gabim. Qështu? Bravo, po. Qështu? Po. Tash qështu? provo nonën tjetër. Tash bëj qështu? Tash ton më e gishtave. A po si vjen më kthy? Bravo, bravo, më e gishtave, me këto, me këto. Bravo, bravo, bravo. Tash ne tash me çka të praktiku, se kime e ditë. Nesrit ta kap më shumë, ta kap Po, po, më shumë fiks, edhe derisa të të krijosh balancin në trup. Edhe gjysh është merë. Tash për shembull që. Pret, çfarë? Unë du me mësu çfarë. Hajde. Rënja? Po, se bëja për te unë se shrëngova Hajde mame. që mos lëshoj. Pret, pret, pret çfarë? Edhe këta me ditë me bo shpejt është shumë fort. Po, a përshet dej ta memorizon truni, Brut, për veç pak. Qiton femër, për qështu që? Pa. Qështu? hej, mba një smurë shkua. Qështu? Bravo, bravo, me femër. Do, do të me konën 79 kundërt. Jo, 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 kështu, kështu, kështu. Qështu? Qështu? Qiton femër, qiton qështu. Ma e gishta femrën këtë vanej. Pret. Bravo. Pa. Bravo. Tash këto në mojt gishta, Femrën. Shkon të mësu, kime mësu, që? Tana... Like... You go, bam. No, no, you go, bam. Gjoma, Londrin. Wait. ju maj kurs, ama dhe munja. Ludo, Hajtë s'ta jepi. Ludo, që sonte prap, sonte prap. Ka dhe, tash cigare du, ndaq me trajnu. Po edhe mund të të mësu tash qëta. E di po se kom praktiku. Albini edhe Geri. Ja çu la piloti. Minuta. Cum, cum, cum.